Ekipi i drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore në Korçë ka filluar punimet e mirëmbajtjes në tumën e Kamenicës. Puna ka nisur me ringritjen e pergolave, të cilat janë rrëzuar për shkak të kohës dhe kushteve atmosferike. Rindërtimin e gardit rrethues, i cili gjithashtu ishte dëmtuar por nga dora e njeriut, riparimin e derës hyrëse si dhe të gjitha punimet e mirëmbajtjes në elementët e drurit. Drejtori Gjergji Koki u bën apel banorëve të zonës që të shmangin kalimin me bakti përmes tumës, duke sjell kështu dëmtimin e gardit rrethues, si dhe të ruhet kjo pasuri, ky muzej natyror që është ndër më të veçantët në Shqipëri. Tuma e Kamenicës në fakt, prej vitit kaluar ka pësuar disa dëmtime si pasoje dimrit, që janë pergolat, që janë dy element shumë të rëndësishëm të tumës, që shërbejnë për pushimin e turistëve dhe vizitorve. Ndërkohë ka pasur dhe problematika tjera si që janë gardet rrethuese. Kemi bërë një diskutim shumë të gjerë me komunitetin përreth, pasi ata janë përgjegjësit kryesor për ruajtjen e monumentit, por ndërkohë ndodhet e kundërta, pra baktitë tyre të banorëve të zonës kalojnë mes-përmes tumës. Dhe është një problem i cili është mbartur dhe është gjyna që në vitin 2020 ende vazhdojnë të përsërisim të lloj mesazhi. Tuma e Kamenicës ka një vizitueshmëri shumë të lartë përgjatë këtyre viteve nga turist, jo vetëm vendas, por dhe shumë të huaj, të cilët kanë interes shkencor ndaj saj, kanë interes për ta parë domethënë si sajt arkeologjik, si një nga më të mirat që ne kemi në rajon për të vizituar dhe me standardet e duhura dhe pikërisht puna tonë këtë synon, pra synon që Tumës të rikthej prestigjin, i cila vitin e kaluar do them ka pasur dëmtime të cilat vërtet kanë qenë fatale për tumën. Kjo punë ndërhyrëse dhe kjo punë restauruese ishte parashikuar të fillonte në muajin prill, por për shkak të pandemisë dhe për shkak të situatës të Covidit, ne na është dashur që këtë ta spostojmë themi sezonin e mirëmbajtjes, por ndërkohë po punojmë me orarë të zgjatur për të kapur kohën. Pra, prej fundit të muajit qershor ka nisur gjithë procesi i ndërhyrjes në tumën e Kamenicës, e cila parashikon rehabilitimin e ditë e pergolave të dëmtuara, pikërisht me dhjetën strukturë në tjetër vend ku kanë qenë, restaurimin e gjithë gardeve rrethuese, trajtimin me lëndin penjuese dhe lëndë e cila themi rriti gjatësinë e drurit dhe ruan vlerat e saj. Ndërkohë janë parashikuar restaurimi gjithë mureve mbajtëse për sa i përket anës të unazës të varrit, pra një lloj anaskiloze duke zvendosur, duke hequr gurë dhe duke vendosur pikërisht në tjetër vend me shënim, pra një punë shumë delikate. Dhe gjithë synimi i kësaj është që tuma të prezantohet si duhet e turistët dhe të shpalos vlerat e duhura. Kjo tumë do të jetë e aksesueshme dhe vizitueshme për turistët që për fat të keq të vit nuk janë në numrin e duhur për shkak të situatës të Covidit. Në këtë tumë janë evidentuar 400 vare, mbetje skeletore të 430 individëve dhe më shumë se 3500 objekte. Varet më të hershëm të saj i përkasin periudhës së Bronzit të vonë. Në këtë tumë gjenden të konservuara unaza e varit qendror të tumës, grupi i parë dhe i dytë i vareve me strukturë monumentale, si dhe pjesa tjetër që është lënë e pagërmuar, ku mendohet se në atë pjesë të tumës ekzistojnë edhe 400 vare të tjerë. Tuma e Kamenicës përfaqëson monumentin mortor më të madh të llojit të vet në raport me 200 tumat e tjera të gërmuara në Shqipëri dhe në zonat e tjera fshinje të Ballkanit dhe Mëgjerë.